Se në realitet njënë e kum hup 2014, një sy në spital të, në spital në QKUK. Një mjek i fanshëm, i mirë, më ka shti me tension që ai nuk u duh me bëhet veprim. Po. E ka një kartë ata për mu si ky si ai, që unë jam diabet, edhe automatikisht ta gjunë diagnozën neuropati diabetike. Më thonë, mas operimit pare, ku mu automatikisht atë ditë për atë ditë synë e djathtë, mas operimit dytë, mas 2 jave ku mu të majtën, 2 qershor 2016. 24 orë, dhe me thonë, gjithë, as të nona nuk shkoj me ne. Si ka hup pomin më kur si më shku, veç kur shkoj me ta, rri, sot rri edhe kthejna, nuk e lo vetë. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, jo? Si po kaloni? Po ka Përshëndetje për juve. Përshëndetje. Po do këtë çift jeni apo? Po. Sa vjet jeni bashkë? 27. Mashallah, ko gjatë shumë bashkë po, a? Qysh ka qenë 27 vjetë për juve? Po i cku, a, Po i cku, a? Po, është problem mi kujtu gjitha ato. Ka herë shkoj shpejt, ka herë gjithë sh... A i kon të mira, të mundimshme se tash krejt s'muna mi pas të mira. Po besoj, asë që mund mi pas se cili tana gjitha të ku të mira, po. Ka sfida, ka sprova, po, që me po? Që një këtu? Me mësit apo? Jo. Jo, kështu. A kështu, mas mirë ti. Tash se ndoshta kemi halonjet që ajo sot ajo kujtohet takimi i parë, që domethënë jeni U kon të një sebep, po. Apo të një sebep? Po, gjithmonë dikush bje sebep. A sebep. Cili ke i pari që domethënë ja vënoj syrin njëri tjetrit? Iniciator kon i mes. A një mes, a? Po. S'ke pasi lloj sitnia, apo? Po, çashtu mund me thonë, aty ku jem taku, çashtu mund me thonë. O ko çashtu. Mia keni? Po, dy djem. Mirë gjatë. Faleminderit. Për pak bashkëshortin se san se pyeta. Ka punë të shtëpisë atë ndihmon bashkëshorti. A, bashkëshorti u më ndihmon edhe pse është i verbër. U më ndihmon shumë. Jo pak, po tepër. Për shembull, edhe në këtë gjendje të më thonë, ndihmon. Po. Cilat punë mund mi kry? Punë të shtëpia i kry gjitha. Gjitha. Besoj që ka diçka, dikush që me sy që e kryen, që se kryen auto. Nuk e llogariti veten që s'ka absolut. Sa mirë, Yes. Çfarë personi pozitiv. Më fal që po ju pyes, keni lindur kështu apo pas një kohë? Jo, që tash 10 vjet, në gusht i bëj 10 vjet që më kanë hup. Do mas një operimi që kom pas një intervenim, jam me diabet që 27 vjet, pak diabeti pa dobësu, po shkaktori u kon faktori njeri. Kupton që nuk është kujdes tamam, sot duhet në kohën e kur u duft, kur jam operu, tensioni mrena 3 muajve mi ka dëmtu nervat optik komplet. Do më tash nuk që absolut kur gjë hiq, 0-100%. Sigurisht ka qenë vështirë edhe për bashkëshorten edhe për juve. Jo, ma shumë ka qenë për to se për mu, se unë jam një person që 5 minuta i kam dhe mrena atyne 5 minuta vendosi rrugën ka me shku, kryma vete, s'me nej për atë punë, absolut. Sa mirë që ka persona që duhen edhe pas një sprove të madhe që e ka. Rrallë kemi kështu njerëz që përballojnë edhe diçka. Dhe po thonë, s'kan thënë kohët miku i mirë në kohën e vështirë. Tamam. Një betim jepet atë për diçka. Ky betim është shumë i mirë. Për ai që di çka është. Ndryshoi, mendove kur i humbe shikimin që ndryshoi bota për ty? Ja. Absolut, i kom pas min të vogël, kom pas min moshën 12-14. Nështë e vetëmja bringu konë edhe pak për thëmija i fillim, po mendimet shoqënisë, shokt, njerëz të mi në atë kohë kom kalu, tash thëmija punojnë, janë të rriqëm është i martuar. Ka thëmi që dje ka një thëmi djari, dytin. Gjithçka është në rregull, domos. Absolut. S'keni pasur vështirësi të mëdha? Jo. Nashta, mos me ka shokt. E njerëz 100% po ai fillimi po se do më thonë për mu ke pak. A është një ndryshim i jetës? Po, si më ka ty punu, do më thonë punë. Pak si ndodhi kjo po? Po më për të humbjen e syve? Nuk më kanë hup sytë, kallzova, s'm kanë hup sytë, sytë më kanë hup mas operimi. Po mas operimi, unë jam shku të vozit në spital, atë më kanë operu, një dy javë ditë kom po mas operimi, kom po shumë mirë, do më thonë, ekstrem, gati si gjithmonë. Edhe për një moment, masi që marrë të, ka bon një gjakderdhje momentale, ka buf. Do më mrena 30 sekunda, gjithë çka është dukë se në realitet njënë e kum hup 2014, një sy në spital të, në spital në QKUK. Një mjek i fanshëm, i mirë, më ka shti me tension që ai nuk u duh me bëhet veprim, po unë s'kom ditë edhe. Një mjek i fanshëm, e një jep mirë. E po, që që ta ma puna, po jes, po dëmë ja cek emër se... E kanë një kartë ata për mu si ky si ai, që unë jam diabet, edhe automatikisht ta gjun diagnozën neuropati diabetike, edhe pse atëherë që s'kom pas as si telash, domethënë tash llogarite me vozit një person natën me kamion, a mundet nëse ka një telash, jo nuk mundet. Do të pasi që operimit i ndodhi kjo. Do më thonë, mas operimit parë, kom hup automatikisht atë ditë për atë ditë synë e djathtë, mas operimit dytë, mas dy jave kom hup majtën, 2 qershor 2016. Në më pe atë heshit më absolut nuk shoh gja, po... Po duke që bota ndryshoi? Ja, ja, absolut, ja. Po i të fortë të sprovat? Bota e nuk shet syni, truni shet gjithçka. Do më thonë, unë e ndjej ty të përcilli shumë, çdo herë të përcilli, se unë e përdori telefonin për jo. Zoti, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Unë kujtohet e telashe me atë plakën gjakovore. Janë munduar pak telashe më po, po, ajo plakë ka qenë, është përdorur për të mirë, për shumë familje. E kom, e përcilli, shpesh e përcilli, se unë telefonin e përdori për osë dhe në veç fotografi që nuk ja shoh, se çdo sen, shkruj, lexoj, gjithçka. Sa mirë që e ndjek, si ma bën qefin shumë. Ja, po, ja, unë ndjek e gjatë, kam ku të mjaftush. Sa bukur, a ndërkohë një moment bukur e bashkëshorten që e kini, që e run sot, kujtim që e ki të veçantë. Po, vallaj, nuk, nuk e di, për moment s'po më kujtohet. Nashta ka shumë, po për momentin nuk po më kujtohet. Nashta s'po di, martesa e fëmijëve, apo diçka s'po më i tash me cekë se ka shumë, si të mira, si të këqija, kupton, në dy anshme janë aty. Gjithmonë, kur është një gëzim, thot përgatitu për idhnim, a kupton, se ajo është natyrë e jetës, është natyrë e njerëzimit. A të ka bërë të fort jeta me këto përballje, këto kalitje? Po, nuk mun njeri mu forcu për pa pas sprovë, sprova e forcon njerin. Domethënë qoftë se ti që tash nuk e ki një breg mu ngjit atë s'e din vetë, sa je i fort për mu ngjit në ato, për pa e provu, a kupton. Qysh ja. E po, personin kryesor të zemrës i ki pranë, a ka ma mirë kjo? E ja, tamam, Personi puna ma e mirë. Për mua, për mua, secili ka familje, ka babë, ka nënë, ka vllazni, ka motër, po ai që ka vetëdije të plotë, personin bashkëshorten ose bashkëshorten e ka gjithmonë më të afërmin për çdo vet, në çdo send. A të sa e mirë njohës të bashkëshorten? Në tamam po, unë atë një milion herë, problemi o ka që kjo është dëmtu për shkak temin. Unë moja pjesë nuk kom ka dëmtu kurgjo, dëmin e ka marrë kjo, kupton se mërzinë e madhe ka marrë kjo, unë të kallzoj, te unë janë 5 minuta, pavarësisht çka ndodh, besoj shumë Zot edhe kry muhabeti, ajo është sen që nuk është për vendim tem, nuk është vendim jem, as nuk vetna për atë vendim unë, se po të isha vetë se kisha pranu, kisha thonë jo më të farë, peshty edhe ndaj ditë. Po që më Po që bashkëshorten tash edhe një herë e ki pranë, kujdeset për ty, po, tamam. edhe është gjëja më e mirë që ti ndoshta të bën mi harru të gjitha këto, po, këto ja, sfida. Ka, nashta edhe angazhimi, kur angazhohesh diçka nuk rrish pasiv çdo herë, a kupton, nashta nuk lër as me mendu për sene negative, dhe pse as nuk duhet me tentu, me, me, me kujtu atë sene hiç, absolut, gjithmonë sene të ardhmen, qoftë se don mos me pos diçka mendime të këqija, atëherë mendo çka ka me bo nesër, ti s'ki kohë me menu për sotin, a kupton. Çka ndodh? A është person që ka kërkesa shumë bashkëshorti, që keni ndaj moment pak që diçka kërkon ma ndryshe, ndaj moment si qejf që e keni, a tregon ndonjë rast? Normal, e, normal ka pat, po. Qa me bo? Po do të njëri. Qa të mundët? Jam shumë detajist, pak është negativ kjo punë, është pak e keqe, ju e mirë se jam tepër detajist, tepër, ekstrem, gjithçka, absolut kam ata gjermanët e shprehjen, një, një shprehje Pünktlichkeit, domethonë, e, sikur kur ki një termin ose një diçka, ju me shku 5 minuta mas, as 2 minuta mas, as sak, po 5 minuta para, kupton? Au, ku me gjithë si njerëz rrallë kemi, preciz. Karakteri i njerit është aja kur e respekton kohën, orarin, vendimin, puën pu, jo jo, a kupton? A ka bërë kjo fakt që ndonjëherë bashkëshorten me prit pak ma shumë? Po, po, shumë, shumë. Po që kjo është diçka... Që kjo thash nuk është e mirë, nuk është e mirë se sikur kur shembull po morëm e leni diçka një vend edhe ty të pengon, kur je detajist të pengon, a kupton? Të pengon edhe është shumë interesant. Po që po thojnë shqiptarë që për mësysh, treti pas diçka kjo është, ja, diçka po, që ndoshta e bën atë harmonin pak ma... Tamam, po, tamam, po, që më po. A më tregon në fund, sa mundohesh mi qëndru afër momente kur bashkëshorti ka nevojë për ty, edhe këto momente të vështira që i ka kalu. Mm. Gjithë mundohna. Kjo është 24... 24 orë, dhe me thonë, gjithë, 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 as te nona nuk shkoj me nejtë. Ja, nështë i ko 15 vjeç li që s'u kon asnjë natë me bujtë në të. E, si ka hup pomin më kurrë s'jam shku, veç kur shkoj me ta, rri, sot rri edhe kthejna, nuk e lo vetë kurrë. Do më 15 vite mos me shku te po, familja. Po, me shku pu, po jo me nejt një natë, po. Veç ku shkojna, po, sot rrim bashkë edhe te shpia. Ka ndodhë kum çu u kthy. U kthy, ku u bën gjyshtore ka thirrë, ai s'po muj me nejt, gjithmonë ka sa vetin ka, s'po muj me nejt. Ndiu me fat, që e ki njëri tjetrin puna, po. kaq mirë, që s'ka interes me si vëgjë. Unë e përdori një fjalë, shpesh si në shaka, tham, kjo është e gjallë të dyta, nuk është e kusudit, është me, person me karakteret përpashme, me të përpashme, të hershme që i kemi na, domethënë nuk i përket gati gjeneratës saj kërkon hiç absolut. Një grua me shumë virtyte. Shumë, tepër ekstrem. Sa mirë më bëhet qefi. Faleminderit shumë. Çfarë juve? Deri në frymën e fundit jetofshit bashkë kështu. Faleminderit. Faleminderit shumë. Na ndreqët ditën a besoj. Faleminderit. Faleminderit mas pari që je ndjekësi jonë histori të jetës, më lejo të përshëndes. Shumë faleminderit. Përshëndes shumë, shëndet ty shumë të uroj. Amin. Të premtoj që në të ardhmen do ta kemi një emision më të zgjerun me ty. Do dim te ju, te familja ju, nëse na prisni, të bëjmë një emision më të zgjerun. Ju uroj më të mirat juve. Shëndet. Faleminderit shumë. Kalofshi mirë.